studente që nga viti 2009 deri në vitin 2019. Çfarë na tregon në fakt ky grafik, zonja Shehaj, nëse dalemi pikërisht tek detajet që ju po thoshit, pra lidhur me gjithë reflektimin se si është bërë. Po. Ky grafik tregon shumë qartë që kurba po çojmë rritja vjen nga viti 2014 deri në vitin 2016. Ka një stabilitet vitit 2006 me vitin 2017 dhe po të shohim ka filluar në rënje. Që do të thot nga vitit 2014 dhe në vitin 2016... Me qëfar lidhet kjo? Ishte mandati i parë, ishte një luftë e madhe kunder informalitetit, që u reflektua në ato të ardhura. Sigurisht ajo luftë, në qofë se do të vazhdojnë të mbahaj në këtë loj stabiliteti, që do ishte një luftë që vazhdojnë të dojde do ishte e përdiqme, dhe rritja e të ardhurave do të vazhdojnë të, sepse është pjesa që ti kur bën një luftë, kur bën një aksion, se e them fjallën luftë, kur bën një aksion të informaliteti, formalizimi i biznesit, apo një subjekti, nuk ti jep me një herë të ardhurat, që do të do të kalë një, dy, tre vjetë, deri në atë momenti që biznesit fiton një stabilitet, dhe a ishë përputshmëri me ligjin. Dhe vjen dhe ka dhe një loj efekti. Si pas grafiku që shojmë aty, bas vitit 2017 ka filluar rënja. Që do të thotë? Kemi parasysh në vitin 2017 ndjesi ndër presë ka arritur në 27.74%. Kjo është përqindja. 0.1% më pak ishte vitit 2016. Që do me thënë ka një loj stabiliteti midis vitit 2016 dhe vitit 2017. Që që më pas atër? Ajo që më shqetson mua është rënja. Që do të thotë e gjithë, ajo luftë e madhe, e gjithë, ajo aksionin madhë kundër informalitetit, nuk është përkëthyrë më në të ardhura. Por, ajo që më shqetson mua nga anë tjetër është që viti 2014 dhe 2016 nuk ka patur, sigurisht borxhi publik ullë, nuk ka patur investime madhore, flasë në kuptimin e PPP-ve që janë bërë, ka që në PPP-a që kapi mos nga bëj vetëm. Në basë viti 2017, kur morëm tepsin dhe tenxherin dhe kusin, filluan të gjitha koncesionet PPP-t që filluan të kishën dhe një faturë financiare për bugjetin, por ama këto ishin investimet. Mos harrojmë që pas vitit 2016 filluan dhe lehet e ndërtimit zotit Velia në Tiran, që janë pa kriter dhe janë miliona e miliona metrë katëror. Tani mua më bën habi, gjithë të miliarda euro, si ka mundësi që nuk përkthehen në të ardhura? Si është e mundur, fakt? Se kam vetëm një përgjigje që është evazion. Është evazion. Se nuk ka se si, sepse unë e ndoqa dje zonjën Denaj, dhe u folë për imbursimin e të vëshës, që është një gjë shumë e mirë, dhe pse ka problematika pa fund, u folë, dhe nuk po duha të hyë problematika për në të moment, u folë për imbursimin e të vëshës që është rritur, shumë mirë, por nuk u folë për të vëshën, që është një zë që ka që nga vitit 2018 që është me rënje.